Përshëndetje shikues të Klan Kosovës. Personalitetet që mbajnë postet larta shtetërore dinë shumë mirë se bashkë me to vijnë edhe përgjegjësi të mëdha, profesionale dhe personale. Janë të vetëdijshëm se vazhdimisht do të jenë në fokusin e opinionit për gjitha ato akte që i bëjnë ose nuk i bëjnë. Por mbase më së shumti për ato që nuk duhet i bëjnë. Mirë po, si duhet të pozicionohen ata dhe ne si qytetar, atëherë kur këto përgjegjësi profesionale dhe personale sfidohen thellësisht nga situata të cilat nuk varen drejt për drejt për tyre, por kur ato shkaktohen nga ndonjë familjar i tyre, fëmijë, prind, vlla, motër e tjera. Nuk janë të rrallë rastet kur fëmijët problematik u sjellin probleme prindërve që janë në poste të rëndësishme. Ronald Reagan, Rudy Giuliani, John Kerry, Joe Biden, George Bush e shumë të tjerë kishin kësi të lashe. Të lashe të mëdhaja kishte edhe vetë Clinton bashkë me Hillary. Në një udhkryshte të tillë, sot është edhe Shpend Magjuni, shefi AKI-s dhe njëri ndër personat më të fuqishëm në Kosovë, djali i cilit u përfshi në një skandal. Janë disa çështjet të cilat mendoj se meritojnë të trajtohen në këtë emision. A duhet një prind që ka pozitë të rëndësishme shtetërore të sakrifikoj karrierën për shkak të dëmave të fëmijës plant prishës? Cila duhet jetë baraspesha realiste mes përgjegjësisë morale dhe peshës institucionale e politike? Cilat janë vijat e kuqe të përgjegjësisë indirekte që definojnë kufirin për dhënien e dorëheqjes nga një zyrtar i lartë? Këto dilema do të tentojmë të sqarojmë sonte me mysafirët e mi, avokatin mikun tim Besnik Berisha dhe studiusët e filozofisë Labinot Kilmendi dhe Ismail Tashulli. Mirëserdhët. Besnik, po nisim nga ana juridike, u mundova pak a shumë në një hyrje me sqaru disa dilema se çfarë duhet bëj person publik nga aspekti juridik si shikohet kjo dhe pastaj nga aspekti moral gjithashtu. Tani në aspektin juridik, e para leja ta them se po, jo rallëherë në këto studio unë rreshtohem kundër shumicës që trumbeton një çështje e caktuar, po mbase kjo është edhe qenëri të juristës ose qenëri të avokat. Ajo që kam pa ditëve të fundit, që kam lexu e që kam përcjell në rrjetet sociale, mendoj që është bërë një gjykim publik, pra një gjykim publik i djalit të zotit Magjuni, i vetë të zotit Magjuni, por në fakt është bërë një dëm i pariparushëm për agjencinë e inteligjencës dhe është bërë një dëm i pariparushëm edhe për policinë e Kosovës. Dhe pse është bërë një dëm i pariparushëm? Për shkak se u gjykuan nga publiku se djali i zotit Magjuni ishte ai në posedim të një arme sepaku të kundërligjshme dhe një cigare marihuan që po e quajmë tash e quajtur si substancë narkotike, që në fakt një ndodhi e tillë, një gjendje faktike e tillë nuk u konstatua nga policia e Republikës Kosovës as natën kur u arrestu djali i zotit Magjuni, sipas asaj çfarë shkruan, dhe as në ditën e vjetër as me kallëzimin penal që ushtru kundër një personi tjetër, po me mbiemrin Magjuni. Pse ishtë gënyër? Ishtë gënyër sepse si duket jemi të prirur për të dëmtu institucionet tona dhe individ të caktuar që udhëheqin me institucionet tona pa prit një epilog të caktuar të një hetimi tash nga inspektorati që besoj që duhet të zhvillohet një hetim absolutisht i shpejt ose urgent nga inspektorati policore policisë për arsye se bëhet fjalë ose policia e Kosovës vërtet ka bërë një krim në natën kur është kap djali i një qytetari të Republikës Kosovës e që ka rastisje kreu i agjencisë së inteligjencës, ose ka ndodhur në fakt një krim kur është proceduar nga hetuesit, ose është viktim djali i zotit Magjuni se rezultat i postit të prindit të tij që dikush në një formë ose në tjetër mund ta ketë mek dhe dikush mund ta ketë armik. Por çfarë mësuam nga kjo? Mësuam që u bëni gjyq, mësuam që zoti Magjuni u dëmtua, po në fakt u dëmtuam ne si shtet për bindjen time, u dëmtua agjencia si një prej institucioneve të ndjeshme. Të ndjeshme, absolutisht, më të ndjeshmet, dhe
Tani e kemi një situatë ku njerëz presin, vënë pikpyetje në punën e policisë, edhe sot e kësaj dite, jo pse u ushtru kallëzimi penal në këtë ditën e premte kur u interesu gazeta, jo si e mori dhe kush e mori përgjegjësinë për armën dhe kush e mori për substancë narkotike. Sidoqoftë, për ta përmbyllë, juridikisht mendoj që është shkel çdo prezumim i mundshëm i pafajësisë për secilin qytetar të Republikës Kosovës, është etiketu e shantazhu në një formë të dy institucionet e sigurisë, pra policia në anën, në njërën anë dhe AKI-a për shkak të faktit që zëti Magjuni është kryesues atje. Tani, dëmi që është bërë, gjykoj se duhet të përgjigjet një hetim i panëshëm, i shpejt, madje. Zëti Magjuni ka arsye për të besu që ai mund tjetë sakin një sulmi, qoftë nga mesht, qoftë nga armesht e agjencisë, pra nga njerë që i vihen kundër interesat Republikës Kosovës, sikur se ka arsye për të gjyku që dikush nga policia Kosovës mund t'i ketë mundu rastin kundër djalit ti me qëllim që të dëmtohet reputacionin ti për kacisht puna ati. Dihet se sa ka qenë drejtori policisë, jam i bindur që nuk i ka pas 10.000 policë meq. Por gjithmonë ka një verzion dhe një vërtet. Dhe kjo vërtet tani duhet thuhet nga një hetemi pavarur. Nuk mund t'a themi ne besojnë asë një studio për deri sa nuk ka një epilog saktuar. Ne kemi parë një raport të ashtu qujtur të policit, por s'kemi pa se kush e ka shkru atë raport, kush ishte polici që e shkruaj atë raport, se nga shë pik Magjuni u konfisku një armë dhe u konfisku substancë narkotike. Kemi një verzion zyrtar të policisë Republikës Kosovës, e cila tha që jo, nuk është konfisku armë atë djali zotë Magjuni. Pra, deri me tani, në gjykimin tem si juris, pavarësisht, kush është zotë Magjuni? Unë është zotë Magjuni si viktim, unë është shtetin tonë si të dëmtuar skajshmërisht, jo vetëm për balë meqve, po edhe i kanosur për balë armeqve si që janë shërvimet si mo, tranthojza, po dhe të tjerve që e të në tjesim këtë dhe. Kështu që unë për ta përmledhë, kërkoj falën e se gjata, unë këtë rast e kam pa me shqetësim, e kam pa se sa e letë dikush mund të bëhet subjekti një sulmi të merituar ose të pa merituar. Po edhe si kur të kishtë të qenë, djali i zotit Magjuni, krye krimineli i asaj nate, unë mendoj që zoti Magjuni prapë se prapë është një njeri që nuk guxon të pushkatohet publikisht pa u provu nëse ai ka futur durt e tij për të penguar një hetem në natën kur është hetu djali i tij, ose i ka futur durt e tij për të manipuluar me prova që do të bënin djalin e tij fajtor në një procedurë të mbetutjeshme gjyqësore. Deri atëherë, kushdo që ka laku djalin e zotit Magjuni, emrin e djalit zotit Magjuni, kam përshtypjen që ai është dashur të publikohet si informacion. Me iniciale, është dashur sepse zoti Magjuni nuk i takon politikës, nuk i takon një partije politike, supozojmë që mund t'i lakohet emrin një politikani kështu më radhë. Është një institucion. Më thënë, është një institucion vital për sigurinë e Republikës Kosovës. E kam pa me shqetësim, baton, edhe mendoj që kemi gabu në këtë rast, sepse posaçërisht kemi gabu pa pas në informacion zyrtar nga policia e Republikës Kosovës. Pra, është prononcu dikush si gjetur, si zbulim, si hetim, pa pas një verzion të institucionën sigurisë të mirat, këshia këto që i kemi, tash nuk mundëm tjera me pas. Besniku gjithmoni ka analizat e veçanda me ftocin e ti, i manë qëndrimet gati si me ftocin maksimale. Labinot, si e shikon ti nga prizmit këtë problematik? Po, nëse shojm nga prizmi kështu filozofik, nëse kështu e zhveshëm nga konteksti që ka ndodhë, atëre unë jam i prirën që e mire edhe keqa si kategori, themi morale, nuk mundën me përshru njërën, se njërë është ma kompleks se sa e mire edhe keqa. Edhe në këtë diskursin tonë polarizusë, ndodhë që na bom edhe heroi, edhe kështu humësi, themi, i situatave, po gjdo individ mundet dhëtë dohet të imboj konsekvencat e veprime veta. Në këtë rast, nëse vërtetuar që djali i zotri Magjuni, themi, është në zonë me atë cupë cigare bare edhe me alti, atëre do të më i maraj pasojat. E jo djali ti, jo zotri Magjuni. Po, tu e di që
relevancën e institucionit që u theqë zotri Mazhuni, edhe sa është pikë neuralgjike në Indin shtetënor, atëre ky linçi publik ndodh, pratë ndodh, sepse është një institucion i ndjeshëm edhe shumë vital për shtetësinë tonë. Po zguxojmë me rënë në grocka të linçimit të fytyrave të institucioneve tona, sepse atëherë ja hupim edhe kredibilitetin. Edhe kemi bo shumë punë që mi ndërtu këto institucione, edhe ndërtimi këto institucioneve të mira, të këshia këto tona që janë, do të me pos një farë idealizmi që mi ujit ato që edhe në përdo gabimet vogla, nashtë të ndënjerë mi falë. Por, në skenën publike, ne kemi këta watchdogs, këta qenë vrejtu që një në skenës publike, që në mediat edhe ata për çdo keks të qesin në portalin, filan portalin këtë portal, edhe kjo të ka të bëjë, themi, edhe me këtë farë implodimin medial, se media tash mos po eksplodon për lajme, po implodua, se kemi lajme të çfarë dëshme. Edhe kjo është nashta shumë e keqe që krijon një farë sentimenti polarizus për në këtë shoqëni. Ismail, aspektin juridik dhe moral gati i prek Besniku, por linqimin publik ende pa u bërë asgjë, realisht, ishte paraprisë i gjithasaj që parashihet ndodhë. Po, sa i përket linqimit publik, ju e përmendit edhe konceptin, ose si me thonë, përkufizimin metaforik të plank prishësit, që është impuls zakonor i mbetur nga një përvoj kështu e gjatë. Po, me gjithate, unë e kësha mbet të kompleksiteti i asaj që përjetojmë na si si zgjatim i jonë, si zgjatim i njeriut media, që është ba shumë si nxarje, ka marrë dimenzionet tjera, që do thëtë prej shumë qasive të ndryshme të interpretimit që nuk për i nxinët fili. Po me gjithate, une pajtohu me atë që institucioni AKIS është lëndua në kuptimin që e ka humbë atë kredibilitetin e vetë me këtë nxarje. A ka faj baba për djalin, pyetje etike 2000 vjeçare, por une nuk besoj që ka faj, po me gjithate është ai kredibilitetin e institucionit të ndjeshëm si AKIA është prekur. Zoti Mazhuni nuk e di se a do duhet të merë të pjesë në kësë qerim medial, mendoj që jo, janë organet kompetente ato që në fund do të na i servojnë rezultatën, qarë do të qofshën ato se prapë ne gjendemi para një pakjarësie fillestare për me marë pozicione kështu në këtë nxarje. Aspekti moral, unë e thashë dhe maherët, është impuls i mbetur zakonor që na pretendojmë të linqojmë gjdo kënd për faj ose pa faj ti, që nuk menej që është ndershme si qasje, po me gjithate mos të harojmë, ndoshta unë mendoj, ndoshta që një dërhejt që e Zotit Mazhuni kishme qenë ma e fjeshme, përshkak që e kish kryu edhe distancën ndaj nxarjes që ka ndodhë. Ne e përmendim edhe më heret që është dhe thët altia edhe një copë bari ose një cigare ashtu, që ndzonë dhe thët djaliti si pas raporte dheri me... Po mirë, një pyti e kam, 30% e parlamentit pinë Marjanë, për shumë të Kosovë. Mirë, edhe tash... Atyre që pinë dhe atyre që nëzinen. Po mirë dhe që kjo është të sinë. Mos flasim për parlamentet në botët cilët e kanë si pjesë tjetës. Po, bile shumë shtetë edhe e kanë legalizu. Po, kjo është temë tjetër. Po, e në ndizë në ato etopat e dekriminalizimit. Po, në regullë është një pytje kam. Dy vajzat e presidentit Bush, nëse ju kujtohen, të janë zanë me këto funksioni publik ma i madhë në Amerikë është kryetari i shtetit. Dhe për kësi situata plank prishja, mund të hupet një njeri
në posa është lartë për shkak të djalit. Dhe nëse do duhet hum të posin, pse? Po, nëse e bëjmë profilin e Zotit Magjuni, duhet themi që nuk është subjekti I skandaleve deri më tanishme në publik. Mendoj që përfaqëson një stabilitet, si më thonë, të personalitetit të tij me publikun deri më tani. Po, ju I përmendit edhe vajzat e Bushit, është edhe intervista e Clintonit që je para se të ndosë gjithë ati si president, për shkakun kur thëtë që gazetari e pyta e keni provu dhe e thëtë po së më ka pëlqy. Dhe thëtë, po flasim për kontekstet të ndryshme dhe... Po flasim për kontekstet të ndryshme sociale, që disa kontekstet moralizohen të përmi e disa konsiderohen si fajsi apo një krimi vogël. Besnik. E para, unë mënaj që nuk është më mje I gullë që është ja se që ka ndodhë atë natë. Po. O dhënë, këtu duhet të asëqarojmë ata që në ndëgjojnë, nëse vesë në ndëgjojnë dikush. Nuk është mje gullë. Mje gullë është qaru në ditën kër është procedur një kalzim penal për një institucione që ushtrën kalzime penale për çdo ditë. Ajo është prokurori. Në fakt është policia Republikës Kosovës. Ata hetu se kanë konstatu mundi, janë keqë edhe djali I Zotit Magjuni tash, pa do është mjë aleku emnin se kanë po veç inicialet aty, edhe ajo është bo viktim pëse është bo djali I Shpend Magjunit. Pra djali është ka viktimizohet këtu. A si ka me djetra rase... O për çdo ditë policia jonë edhe vetë nështë ashkojnë e pinë aty këtu në e cigare, po nuk procedohet në këtë frimë se si është frimëzu. Pra tash nuk kem dy viktima, kem këtë viktimizimin sekundarë që quen viktimologi, që është bo prej institucionit, ku është kry jetimi, është viktimizu djali I Zotit Magjuni, I cili në këtë rast rezultant këtë qenë viktima. Unë kam brojnë praktik disa rastë të bëtanë, që njerës kanë pasë shoferi këtu edhe pasajgjeri këtu, edhe pasajgjeri është liru prej përgjësis penale sepse se ka ditë që a ka shoferi. Ose anasiltas, shoferi ka marë pasajgjerin dhe tek pasajgjeri ka rezultu diçka ilegale. Pra deri sa të provohet një fakt që shumë nënsishën dashja, djenia ati, pjesmarja ati, aktive ose pasive në një krem caktum, nuk mund është ti me pushkatu dikanë publikisht si që ka ndodhë tash. Ajo që ka po më dhemë mu si gjyëtetari I këti vendi është, nuk është më rëndësi tash zëti... Po, kush do që tjetë? Ashtë e rëndësishme që institucionet sa letë I përbaltosim bre, sa ashtë sa letë që omin me nëgjes me dy artikuj, me tre statuse, edhe shkojna, u krya, a shë Serbia nesër, a ka një interes një shërbim tjetër inteligent për të arënuket, a ka një operacion që është duke zhvillu nga agjencia për inteligencë e që dikuj ja ka prish në është astrofologun për një verprim caktum, apo është vetë dikush djal kriminel e që s'mund penalizohet baba, unë kam vajzë të vetë me për nuk e di tash ku e kam të përderi sa e mund në studia, e mund kapet nga policia në një verprim të mirë ose në një verprim të keshë. A duhet penalizohet mund, a duhet penalizohet me ne këtu sa I përket fëmijëve jo, ne kemi president tash padasht me këthy këtë me... si më thonë, me zbut peshen e një cigare, sepse presidenti edhe vetë Barack Obama thëtë po e kam testu, e kam provu, e shkrujnë edhe faktojnë njerës. Pra nuk përflasim për një, për që Zotit Magjuni ju ka zbulu një skandal në kohën kura I ka qenë kush e di në polici ose diku tjetër, dhe një media për mes investigimet e zbulaj se Zotit Magjuni pas ka kryri vej për penale. Kush do, edhe unë do beja kalzim penale vetë kundër Zotit Magjuni, në qofë se Zotit Magjuni e kështë në marë qofë telefonin, qofë një SMS dikujt, qofë fizikisht ose për mes dikujt kështë shku dhe kështë pengu një jetem drejt edhe të leqëm që e ban një organ si që është policia. Deri me tash na e kem një artikull gazete që e ka kry një gazetar punën e vetë, që nuk përputhet ma to që farë përthot policia. Si tja është artikull gazete, ma shumë është para shumë një loj mranda policisë e cila një gjënë hetim e gjunë në media. Jo rasisht thash. Në mesin e 10.000 policëve të parafërsisht, nuk kanë qenë gjithë meq asë të Zotit Magjuni, biletash me strukturën në rejë me në gjusët policisë, duke që edhe ka reforma në polici dhe kur dhe që është asëcu me Zotit Magjuni ose është pasi me ki Zotit Magjuni, dikush po e zhvendos nga një post e tjera tjera. Unë nuk përdu me e marë ekskluzivitetin asaj, po në besaj që se shpeti inspektorati policorë do të zbuloj që në rastin konkret ka mundësi që
ta ketë shoqëru brenda për brenda policisë, edhe veprime cilat janë të pahishme dhe që qojnë në një konstatim që një inskenimi t'ilë për t'u plasu pastaj në opinion, mund këtë qenë edhe i qëllimshëm. Pra mund këtë qenë për t'u ataku jo fëmija i Zotit Magjuni, po vetë Zotit Magjuni e që kostoj ati në fakt si për dole dhe të dërheqa. Në qofë se e kishim me instalu na këtë klim ose këtë standard që fëmija bëni kundërvajtje të i kalën shpejtësinë ose eventualisht bjen desh me ligjen përshkak se konsumon një substancë ndaluar edhe kishim me humb, unë besoj që asnjë institucion në veçanti këta që i kemi pari këtu, s'kishim i pas gjatë, s'kish pas nevojë me pas zgjedhje hiç. Ne duhet të luftojmë për një shtet ku dominon rendi dhe ligji, ku të gjithë trajtohen baras para ligjit. A është trajtu djali i shpend Magjunit i barabart para ligjit? Për mu jo. Për mu nuk është trajtu, sepse policët duket që në rastin konkret e kanë viktimizu duke publiku një raport, sepse s'po dihet origjina ati, është një film që e ka fotografu dikush prej një monitori e që sigurisht gjurë mbesin në sistemin e policisë. Unë jam i bindur që do të rezultoj edhe që 2-3 ditë për para dikush e ka lypë edhe emrin e djalit të Zotit Magjuni në KPIS-in e policisë ose në databazën e policisë. Rezultan ose duket që ka qenë edhe një policë inteligjencës në ditën kur në orën pas mbrëmja, se disa ka qenë parafërsisht ora, po qëllon në patrullën e rëndon, thonë një policë inteligjencës. Pra ka gjëra cilat qojnë me kuptu se diçka nuk ka shku mirë. Çfarë do që ka ndodhë këtu? Besoj që kemi pas me bërsh me prit një rezultat, me iniciale me qitë si çdo raport, shë me ose shë pe ose kush dhe qoftë, kur të shkanë gjykatë, letë provohet e kunder dhe pastaj atakoje. Pastaj merë Zotit Magjuni, thuj djalit u shpallë fajtor për mbajtje paleje, djalit u shpallë fajtor për posedim substancave narkotike, a ke dështu si prend, apo ke dështu si udhëheqës? Deri sa në gjykatë nuk është procedu asnjë çështje, deri sa në prokurori nuk ka asnjë ndjekje penale kundër ti, gjithçka që është bërë, është bërë prapë përsërisë, është bërë në favor të një shërbimi tjetër kushdo qoftë ai, mek ose armek, edhe është bërë në dëm të dy institucioneve kredibile në Kosovë, një policisë Kosovës, sepse tash ose është shit policia, ose ka dështuar AKI-ja, ose dyja bashkë kanë kryer një krem, cilën opinionit ka arrit mja masku. Mirë, në këtë pikë që po përmend Besniku, ato elementet të cilat të regojt se një policë hetus ka qenë në vendin e ngjarjes, ka elemente të hakmarjes. Në këto elemente të hakmarjes, realisht, dihet, e kanë për të si duket, në basë këti variandi, policia pas ka për qelë kusht, se kusht djali i Zotit Magjuni, që duket që më basaj ka një hakmarje. Po, të largojmë këto, kemi fakte, edhe të largojmë elementin hakmarjes. Ajo të sharojmë nga ky aspekt. Cila është përgjegjësia prindve në këtë rast? A kanë përgjegjësi apo s'kanë fare? Dhe me thanë, ose pse të marë përgjegjësi një prind për veprimet e birit apo vajzës të rritur? Qka i bën këta prindrë të kenë apo të mos kenë përgjegjësi për këto veprime? Këtu janë çështje në që realisht ju dy dunim me i qaru. Unë jëmë prind vetë, të njësë për i këtina presupozimi që jëmë prind vetë. Unë edhe për i backgroundit të në teorikë, unë besoj në individualizm. Unë besoj që individi i rritën, i bërt pasojat, qofshën ato juridike, qofshën ato politike, publike. Edhe unë nuk mendoj që për një fëmi të rritën, prindi do të ka me qenë kështu një farojtari, themi kështu klasik, edhe të e kuptu edhe... Na, dim që beteja për lirin, zakonisht kryon konflikt në... është një farë, është një qëre, gjdo kush këllë nga qenë të ri, edhe kush është pak ma i një kulturi, një provinjense, kështu subkulturore, e ka një farë nevoje me rënu autoritetin e babës. Ka njerë nëse dënë me rënu autoritetin e babës, kjo e nënkuptën edhe pak një farë shturi, kështu edhe një farë dole, jashta një farë kodeksit, kështu të themi moral. Edhe kur del pe atina kodeksit moral, që lënë që babën e ki drejtor të AKI-së dhe të nalë një policë dhe mundet me ta denu babën publikisht kështu, me linqu publikisht, por në esens, prindi nuk ka kështu njaj themi njaj përgjësi
në kuptimin kështu rigoroz ka përgjegjësi që me eduku fëmijën e vet, po ka njëherë fëmija në rebelitet e sipër munduhet të e lypat aktin kështu të fundëm të liris ka njerë dhe në ato s'ki e marsh. Po folim veç për qëtë rast? Jo, po veç nëse flasim, nëse flasim në kuptimin se tinejgjerat dhe kove të fundit dhe kove pi 60 e kam pas një farë rehabilitetin dhe i shëshnis dhe i normave sociali. Kjo në kuptën edhe traditës, familjes edhe regulative. Kjo vazhdojnë edhe në këtë kulturën e kul kulturën. Po kjo i ka dhe pasojat e vete. Prindi ka pak përgjësi, po nuk ka si përgjësi e kështu të fund me rigoroze, kështu nuk mujna me moralizu, me prindin si të tilë për veprimin një veprim kështu nonshalant fëmijës vetë, se nashtë është një farë lojë nonshalantë. Ismail. Ose një farë impulsi rinurë. Dhe të nuk uzojmë të afusim në perspektive në pedagogjisë për me e problematizu faktikisht këtë fenomen që ka ndonë në familjen Majuni, pse jo në shumicën e familjeve tjera. Mbje këtë që përmendim tashtë emnin dhe familjen e ti, por në kontekstin e fenomenit që ndodhë, në prapë mendoj që individualizmi është ajo që të thret në përgjithësi, kur ti e kalon moshën madhore, ajo që konsiderohet si 18-vjeçare, ma nuk ke përgjithësi çfarë do të qofshin ato. Do thotë, por te aspekti etik dhe moral janë vija të holla, sidomos kur merret parasysh ai etosi jon, kur e dim që për shembull në familje ka fol një njeri, ku aje ka reprezentu edhe të drejten edhe gabimin brenda familjes, dhe këtu menoj që është komplet konteksti që i qasim e si i gabushëm. Do thotë, liria e individit është shumë ma e vleshme se sa përgjithsia, si themi kështu, e shkepu në disa individ ose grupe. A i djallë është djallë i rritun dhe ka përgjithsi për çdo veprim që e merë. Me siguri që aspekti pedagogjik e inkriminon dhe prindin, po aty nuk kemi drejtë të futemi. Dhe të thëtë gjithmonë edhe në aspektin juridik, edhe aspektin etik, por edhe aspektin moral, ai është personi vedishëm dhe vedia lidhe gjithmonë me lirin dhe me pasojat e veprimeve të ti. Kjo është pak a shumë ajo që e shfajson, si me thonë, prindin në këtë rast. Mirë, e përmendi Besnik Ismaili Dorheqin, pyetja ime është direkte, a duhet që këta njerëz të japin Dorheqi, kur përballen me kësi situatash, apo nuk kanë arsye për ta bërë këtë gjë, meq përgjegjësia direkte nuk është e tyre. Dhe nëse na flasim për këtë konstrukt shoqënor Dorheqi për shkak të veprimit të fëmijëve, atëherë, me cilin variant realisht institucionet dhe qytetarët duhet jetojnë? Dorheqen për shkak se dikush tjetër e kryen veprim që është i rritur, apo të rrinë në funksion dhe të abstrahojnë ngjarjen pa marrë parasysh që është idealit, por është një individi që bartë pasoja morale, po jo edhe direkte. Tani, Batan, ne kemi, vërtet e kemi një situatë interesant këtu. Pra, policia Kosovës, për i përsëres, prokuria shtetit, po thotë që djali shpend Majunit as ka qenë posedusi armës, as ka qenë posedusi narkotikut. Ta shlinë pytja, kur një dy institucione e thojnë kështu, nuk mund të shkon, ose të thirët, ose të shkon mendja dikuj për donë dërheqe, pa e që unë burg, që ato të policisë, mas pari pej, shefit e tusisë, derin të fundin që ka marrë në operacion atje, se e pas ka falsifiku provat, dhe pa e që unë burg edhe një prokuror që ju pas ka asistu aty në, edhe ju pas ka dhonë mundësin djallit të zëdhin Majuni me më shef një krem. Në rastin konkret, unë për i besoj variantit të institucioneve për deri sa s'po ndëgjoj një variant tjetër, besushëm dhe kredibil. Për mu, nuk është variant i besushëm dhe kredibil, një i cili del në mënyrë të fshehur, gjoja po e plasoj një informat, dikush i cili i ka një mi arsye.
Pra ai që guxon më orën këtë studio dhe më thon po, se un kam qenë atë ditë, un e kam intervistuar Djalin e Shpendmaxhunit, un e kam pa armën në posedim të tij, un e kam nxjerr cigaren në xhepin e tij dhe un e kam shkruar na port, po dikush e kam shef, atëherë jo vetëm zoti Maxhuni, në qoftë se ai ka ndërhyrë për me penguar procedurë, po prej zotit Çalaj e deri në policën pardje që i ka marrë numrat, duhet shkojnë në shtëpi në qoftë se ka përgjegjësi. Derisa nuk ka një situatë të tillë, jo që s'flitet ose duhet flitet për dorëheqjen, por në fakt duhet flitet për telashen që kemi si shtet dhe si për të kështu bot kuptimet si milet, sepse nuk mundemi ne me po sfidojmë rresh si shumë po e sfidojmë në rastin konkret, po sfidojmë një forcë policore e cila po besojmë se është më e mira në rajon, s'pa ku me të këshia të imanë mranda nuk i ekspozon. Po besojmë që është një forë se cila në këtë rast është dashtë jetë objektive. Shiko, me mshef një armë edhe me mshef një substancë, e tjenë 2 ose 3 pëllicë edhe të shkohet në me forensik për ta konfisku, është këqa mjeshtri e madhe. Për sytë balet më konë edhe vetë Shpend Maxhuni të i pri aksionit e ka të lashës e nesër dikush e shantazhën dikon të tinë datën në kaq, në orën kaq ja ke fshej këti ose ja ke bo këtë. Kështu që unë po besoj, se zëti, djali i zëti Maxhuni në këtë rast është subjekti që ka qenë pjesmarës në një vend, ku dikush ka qenë në posedim të një mjeti të rrezikshëm, siç është arma dhe një substancë të ndaluame. Por, çka duhet besoj shoqëria jonë? Shoqëria jonë duhet besoj unë, ose spaku si jurist e besoj çdo ditë, që duhet i besoj institucioneve, duhet punoj, na kemi drejt me kërku tani një hetim të pavarur, kemi drejt çfarë do për ta rikthy kredibilitetin e AKI-s dhe vetë policis, pra për të ardhë, për t'i kërku kush kanë qenë polic, për t'i intervistu që ofte dhe mediat ata polic, me qenë se në media dikush e plasoj atë, nuk duhet heshtet kërë rast. Këti rasti duhet i shkohet deri në fund. Këti rasti duhet shkohet në fund, jo për ta faktu një dënim që mund t'i kanose dikuj me 500 euro për posedim të armës, ose një substance që është kur gjahes një cigare, ma pak se një zdia është një gram, bile ajo farë bari, por... është e dënushme? Është e dënushme, vepër në këtë rasë është dhe vepër e rëndësisë e vogël, është për konsumim, cilin do variant që e merë, shikok, cilin do variant që e merë, dëmi që na është bë këto ditë, këtu posaçërisht fundjavës edhe sot në tituj, sepse gjithçka lidhet me AKI-n. Unë nuk e shoh zot Maxhuni ditën kur hiqet ai prej AKI-s, unë e shoh si qytetar të Republikës së Kosovës. Deri aty e shoh vetë si institucion. Pra sulmi, etiketimet, ajo stigma që ja kemi vu AKI-s, kujtaj për një revole drysht edhe një cigare që e ka pas dikush tjetër, qoftaj kushëri i zotit Maxhuni, qoftaj vetë familjar i zotit Maxhuni, kujtaj që se cili është dashtë të thret nërgjegjës dhe të të prit, sepse nuk përbëjmë shaka, pra nuk bëhet fjalë për një grabitje, nuk bëhet fjalë për një skandal të madhë ku dikush e ka përdorë begjin e zotit Maxhuni, armën e zotit Maxhuni, emrin e zotit Maxhuni, kartën e zotit Maxhuni për të përdu dikun. Pra po bëhet fjalë për një djalë, 3-19 vjeç, sipas edhe tre tjerëve, që ky ka qëllu në kohën kur dikush, cili do që e ka pasë një armë tre veta s'kan mund t'a kenë, kjo është armbajtja, pra armën e mbajnë një, nuk mund t'a mbajnë tre, e si do mas revolën, dhe një cigare nuk mund t'a kenë pasë në posedim të tret, një anë jo dash me pasë në posedim, cila do që ofte vërdeta lidhur me këtë rast. Nuk duhet bëhet fjalë këtu për dorëheqje, duhet për kundrazi, duhet ftohet për transparencë. Zoti Maxhuni kishte me gabu në qofë se ishtë dalë me u prononcu dhe me dhonë sërime se onë prindi i këti, do të bëndë një gabim fatal, dhe gëzohem që nuk e ka bo. Mirë po, si shoqëri, me ndaj unë, duhet të marim leksion për i kësaj. Vërtet kemi po dëmë. Besnik, po të pysh diqka që lidhet me përvojën të andë. Ta zonë që kë rast është një rasi kontroli. Rasi kontroli, por për nga natyra se si është procedurë, mënyra se si është bërë, mënyra se si është bërë publike, shihet si këtu nuk ka rasi. Ka një kurth elegante ngritun për, po themi kështu, për shefin AKI-s. A është realisht, a mendon që është kajt kjo e drejtume ndaj shefit AKI-s për shkak të raporteve ose jetë gjatësi së ti në postin e shefit policis? A është kjo edhe ndaj shefit AKI-s për asyse ka pas të ndime që dikush tjetër aty? Apo realisht
këtë këto janë interpretime të momentit, për arsye se njeriu ngrit kësi hipoteza konspirative, por e vërteta mund tjetë thjesht që ai ka has në patrol policisë në orën 5. Badan, unë me qenë se bërë aftesë se ti besojmë institucioneve, nuk mund të marë tani guximin për të gjyku diçka në situatë hipotetike. Gjithçka në këtë shoqërinë tonë, në këtë skenën që jetojmë e zhvillojmë çdo ditë, është e mundur. Por unë e shoh gjithë këtë sulm që është bërë ndaj mbiemrit Magjuni, babes, djalit, nipit, ose babes, djalit e gjyshit, gjithçka e konsideroj për shkak të funksionit të zotit Magjuni. Kjo është, mendoj unë, është pa asnjë fije dyshime. Sepse krimet e tilla, edhe pse nuk kanë qenë të kryera nga djali zotit Magjuni, si pas policisë e ka hetu si rast dhe ka has si incident, ndodhin çdo ditë e për ditë. Konfiskohen armat e bashkaburrave këtu edhe deputetëve që nuk, besa nuk procedohen hiç. Nuk e bën kërkush lajm. Ishte fatkeqësi ndodhi në fundjavë, dikush duke i bë, dasht i bëj mirë në thojza policisë, apo t'i bëj keq AKI-s, apo të dyjave bashk, e vendosi me plasu lajmin në opinion, nuk po e merë guximin me dalë dhe me thonë që po, se unë e kam bëhë këtë punë, sepse unë e kam kryjë dhe ri për sëres, ai qytetar, ai polic, ai zyrtar që e ka plasu, se dikush e ka plasu ato nga brenda, nuk është kriju nga ne këtu në studio, as nga një studio tjetër, por ai do duhe ja ka bërës këti qytetarit me dalë me thonë shiko, ju mund më vrisni sët, ose më pushkatoni nesër, por e vërteta është se kështu ka ndodhë, kështu ka ndodhë dhe x personi më ka thirë më se përse do djalin e këti. Nuk ka ndodhë kjo, Batan. Nuk ka ndodhë, nuk për mund qënë në konkludimin se këtu si rezultat i zotit Magjuni është viktimizu baba i zotit Magjuni dhe djali i zotit Magjuni, dyshaj që është një kurdisje e mendume, një kurdisje që është bërë dhe nuk prej ashtohet mundësia, jo vetëm prej policisë, sepse më sarani, zotë Magjuni, për çdo ditë për balet, s'ka kur kishte dy javë që ekspozoj fotën e ti dhe trupin e ti në ndecën, në thojnë za, në ujman, pra zotë Magjuni është një person i cili atakohet nga se cili shërbim i mund shëm tani për tani, përveç ata që punën bashkë me ta. Gjithë tjerë do të atakojnë në forma, ata e dinë që zotë Magjuni nuk mund të nëzojnë marën pa leje, sa e ka me leje. Po, në kësi forma do të provojnë që ta dëmtojnë zotë Magjuni dhe institucionin që a i drejtoj. Por, a duhet të konstatojmë sonë të këtu, që ajo është montaj, është e inskenume, është e kurdisën, mendoj që kemi arsye për dyshu, po duhet presim për me konkludu. Mirë, adhe të këthem të kulisat tash. Kabinat, pa dasht me umar me rasën të tila, në këto betejen për pushtet, dhe në këto beteja, kur dikush len shenja, për shka këtë funksionit, kryon edhe armiq. Për tej, saksisë e policisë për të gjetur personin e sak, se një polici, kur e ka shefin, kur e shet djalin e AKI-së, gjënë e parë që duhet... Në 5 mramje. Në 5 mramje, spaku thot që... Kontrol. Kontrol. Si e shë... Po, kjo skenor pak një farë supra spekulativ, kështu që filozof të jënë prirën vijin në terenë teorike spekulativ. Po, kjo është terenë jotit ashtë, pa ndaj të pyta. Po, menoj që... mund e mulqu kështu në konkluza që kanë kalu pahiri në shkenore në mëshëm, ata e kanë bu një kontrol rutinore, qysh nuk mund e mulqu që ata e kanë bu me qëllë. Sepse, si që tha edhe zëtri avokatit, që këtëna ende halo se kemi një qartësi kështu të situatës, e kemi qartë që atë verzionin zyrtar që pëthët policia që djali i zotri Magjunit nuk është i inkriminum, për diri së është tashë zyrtarisht, po e kemi edhe këtë verzionin themi medial pop medjes që dënë me fitu lojka që mundohet me qitë para një farë gjyqit publik zotri Magjunit. Zotri Magjunit është tashë në ato ethe themi këtë
të këtyre goditjeve publike, po si pas situatës që shpeshone, nuk mundemi të paktën me javë në gishtin kështu për me fajsu zotri Magjunin, edhe kështu është një farë nevoje traumatologjike që te opinioni publik që mi godit institucionet tona. Unë nuk e kuptoj këtë farë nevoje që një institucion si AKI-n edhe një institucion si Policinë e Kosovës që është bagi kredibile na me godit kështu me një farë letësie kështu. Qudarake, thuaj se qudarake, se ndryshe nuk muj me thunë përveç një farë përvoj e kështu traumatologjike që kena në raport ne me institucionet. Mirë, Ismail, tash me njerë kjo ka marrë dimenzion politik. Pse kjo po konsiderohet loj politike? Apo japet kjo dimenzion për ta relativizuar këjtë rastin? Po, dhe të të përmendit që në terenet super hipotetike, ku gjithë kush mund të gjithë shka, gjithë kush ka të drejtë. Dhe të si ata që janë për dhe si ata që janë kunder. Është kjo ajo lehtësia që ndërtohet mbi terenin hipotetik, ku dy qëndrimet të kunder ta kanë të drejtë. Kjo është edhe paradoksi hipotetikës, që atë kanë mujtë me ndalë rastësisht policia, po kanë mujtë edhe me ja montu dikush prej meqve apo armeqve, si që po përmendet. Tashtë djallin e zotrit Magjuni mund të fotografojnë të hangër hamburger, mund të fotografojnë dhe vajzën e Kim Kardashian. Kjo është haraci i ftyrave publike që duhet të abartin mbi supe, edhe mos të harojmë që aj edhe ka qeni pregaditën dhe në djeni që këso loj kurthash nëse janë kurtha, ose këso loj rasish nëse janë rasshi, një ditë do të pëllafaqohet edhe me to. Nëse aj ka qeni i dobet për balë këtyne kurthave apo rasive, është problem gjithashtu i ti. Po, përdorimi politik që i bëhet, figurës ti mendoj që është e pa drejt, se është e pa moralshme ta politizosh rastin si tillë, pa prit spaku që disa gjërat të sqarohen, ose të kemi durimin që ta presim një lloj zbardhje. Në një rast tjetër, po pyes, nëse prindit janë divorcum, djali jeton me nanën, baba ekziston si prind, po distanca... Atër në themi u kanë gjatë dojve. Mirë, kjo është... E shkarkojmë për gjithësit. Kjo... Ate po themi... Ate po themi... Kjo i mirë. Asni detyrem, asni detyrem ligjor, djali, as moral, as një loj detyrimi nuk e ka djali i shpend Magjunit me ngu babën e vetë. Kështu numër ne që duhet me ditë se cilë. Asë për e heqë bërë, a i ka botë 18 vjetë, a i mundet me dalë me du në shpinë vetë, a i mundet me pi qëka t'ja dënë zemra ati, edhe qësh mënyrën qësh e gjohë, a i në qëfë se nuk financohet për ti. A i mundet me shku në shkollë, ose me dalë me lypë në rrugë. Mundet me botë gjithë shka, me konë një shtetë tjetër për rëndimorës, 18-19, e shonë një herë për ditë lindje ose eventualisht për festat e tila. Ne jemi shëqëri tjetër, se në mundohem edhe kur të bojnë nipa, një majtë njëtë në shpi, po së ndodhë ajo. E dyta, asë një obligim si prend, zëti Magjuni, nuk mund të imveshet ati për deri sa. Aj nuk ka djeni për një veprem të kunderliqëm të fmi së ti, sepsaj duhet jetë i pari që e dënënësan. Ka që të më thonë, në qovë se dikosh ka, ose jo zëtë ma gjuni, po kush dëzyrtarë policorë, kush dëzyrtarë policorë ka detyre, më sarani se na kemë fmi edhe të politikanëve tjere, kemi fmi të sistem gjysore, sistem prokuriale që drogohën, që shfaqin dhune, vjedhin për me siguru atëfar substancët fatkecisht që kryojnë varsi prej saj, mirë për nuk merë, shqyqyr që smerët kërkush me ta, sepse imaginoni me umarë me ta, se sa kësh me vujtë për indi tyre. E përsërish, dhe përdu me, nështëta, jo i të mu boj te, për të po përdu me... Jo, kjo interesant e ki qasit në shumë... Ashtë për një me, është e pa drejt, edhe djali ti, pëse është djali shpend Magjunit që të bohët tem që 4 dit, po edhe si kur të kesh pas kalash me veti, a i ka meritu me shku në prokurëri, me shku në gjukat, mu denu si qdo kusht tjetër.
kaq ka meritën e tij, kaq i duhet me unë nështruaj ligjit Kosovës. Kaq me ja ka me bërç Kosova shpend magjunit e shpend magjuni Kosovës. Mos me pengu drejtësi në rastin e djalit të tij. E në rastin e djalit të tij prezanton që jo që s'po pengohet drejtësia, po në fakt po e godet pa drejtësia çdo minut. Ato për shkak se është djali i shpend magjunit, për shkak se dikush po mendon që shpend magjuni në krye të AKI-s është i deleguar i Hashimit, e tjetri mendon që është pengesë e këtij tjetrit që do të më shku sot, pra luftrat për një pushtet brenda AKI-s dhe një pushtet përgjithshëm brenda sigurisë e bën një viktim që janë gjetë në amnin tash shepik magjuni. Dhe kjo është, besoj, është e pa drejtë dhe pa ndërgjegjshme nga kushdo. Mirë, për një sqarim korrekt, për opinionin publik, dorën zemër, edhe pse unë nuk kam drejtë të ja burimin, por ditën që ka ndodhë, ose të nesërën, Klan Kosova ka pas një ofertë të çuditshme për të bërë publik këtë lajmë. Pa i ditur burimet, pa di se prej nga po vjen, por e kemi pas. Po për faktin që kemi media përgjegjshme, kemi konsideru që kush do që e merë për sipër që ti identifikohet me burimin, jemi në gjendje me publiku. Dhe kemi pritur një ditë ose dy, dhe askush s'ka marrë përgjegjësin që te identifikohet me burimin. Dhe burimet anonime, që përna shkaktojnë shumë probleme, dhe që janë gati fake news, dhe unë për vete kam një farë frikë nga ky fenomen, edhe kam një frikë të madhe, pra asyse konsiderojmë që po gabojmë profesionalisht, kemi pritur që burimi të vjen edhe të identifikohet. Deri sot dhe kësaj dite, nuk është ai burimi. Nëse tut ai burimi, për më ardhë mu identifiku, më falet, lutem. Në qofë se tut, më ardhë mu identifiku, se është ose në polici, ose në AKI, ose një anë për këtune institucionën në sigurisë, o e letë vjen deri në zyre të onë, e ka kështu mbrojtje imunitet absolut e ka saj përket dënënësimit, letë ma jep mu, letë binë në onë që ka prova, unë ka më ardhë në klanë, edhe ku dërë me djëmë, edhe ka më shku, ka me thonë qërë që kanë bojë dhe që ka bojën ta. Jo veç për zëti ma gjuni, po për këtë dë që na sigurojmë prova, po me gjujtë gurin, edhe me provu, me pretendu që ke bo diçka të madhe, ke zbulu një hata krem në institucionet sigurisë, edhe mësë me pas guxim, më dalë me shfaq ftyrën, jo vetë që si banerë këti veni edhe atyre agencionëve, por në fakt e kundër të asaj. Jo, kemi qa që përvoj bëznik si me identifiku, a është luft mërënda për pushtetin polici, apo për diçka tjetër, po po, qartë, qartë. Edhe si kur luft letë botë, edhe letë jetë kjo për luft, po spa ku letë jetë dikur që thëtë jojo, shiko, unë e kam bërket, unë e kam fotografu, unë e kam deklaratën e djali ti cilë e thëtë, po më falë, më gjetë, e kam pranu, e kështu më rohë. Ashtu, policia ishtë dash me dalë me një deklarat publike, e bëm këto, edhe e lëshonë si deklarat. Ska si guximi, pra da e longë derin këtë pikë spekulimit. Shiko, krimi ka qenë i rëndësi se vogël, në thojnë, zapo thamë, i rëndësi se vogël për ditën kur ka ndodhë, sepse nuk është krem që qarkullën prej, supozojnë, prej stacionit policisë dhe i të kryprokurori shtetit, sepse kryprokurori shtetit për çdo mëngjes merë raporte për krimet në gjithë teritorin e Republikës Kosovës që i përgjigje një natyre kështu shtetsu se për sigurin vend. Por një konfiskeme një armës paleje nuk është lajma për asë një prej organën sigurisë, sepse ndodhë për çdo patrolim, natën, ditën, fundjava, e kështu më radhë, prej qytetarve, prej zyrtarve, e të tjerë. Cigare asë i cigare, në çdo pub e në çdo klub të Prishtinës, konfiskohen, sekuestrohen, e ma vonë konfiskohen, vjetra e qindra, një aksion të policisë kërë ndërmarin. Kështu që kjo është arsyja, për pa dasht me amnestu policin, kjo është arsyja pëse se ka marrë kushtë edhe mundin policia dhe për arsyja pëse është ndalu kërkosh bre, pës ndalohet se të kërkosh, asë një stash kur dush, pebojmë një test në kushtë që në amnestohin masanej, nuk kam në pajamna me identitet krej tjetër përshkojmë, për e marrim një armë, në nalin rru, kanë me qunë stacion, ki me pranu, po përshka kë siguri se baj, e kom baj, në vjen ke që kontaktojnë prokurorit, thët ape pranën që është arma ti, po, a ka këshyra, a ka precedent, ma erëshën penal ju, lëshojnë procedur të regullt, merja një deklerat. Ka që ndodhë, dhe më thonë, gjithë që ka ndodhë atë natë,
Nështë ta me padit ata që ju ndelë kështu, pas kanë pas me pushkatua, me bastis shpinë e Zotit Magjuni, mu bo film i madhë kjo farpune. Po gjithçka që ka ndodhë, atë natë është në kuadër të përditshmërisë që ndodhë të ne. Shumë a pak mbetet për me vlerësu në situata tjera. Por pasoja si pasoj, edhe më vjen mirë që jo vetëm ju si medium që e keni filtru, edhe po gjitha mediume duhet bëjnë presion të ata që duhet denoncojnë një të keqë, s'pa ku ju me pas burimin, zdo me thonë ju më na japë neve. Kemi raset tila plot besnik të jetë din, s'pa ku që vinë për denuar një tjetër me një lajmë gjysëm të rajshëm ose me një... Fabrikum vetë dhe... Na e dim që lajmi gjysim i vërtet është ma e rrezikshëm se çfarë do lajmi tjetër. Me dhe që në guxojmë që ta amnestojmë duke e futur në kontekstin e përditshmërisë se çka ndodhë të ne. Mos të harrojmë se... Si procedur është në përditshmëri, për çdo ditë konfiskohen armë, për çdo ditë arrestohet dikush, shoqërohen stacion, shkon te shtëpia. Po ajo nuk guxon që të na pri, si me thonë që të amnestojmë rast tila, se nuk është përditshmëri, po është përditshmëri bajage që rëditën, të mbash armë pa leje me vete. Tani kjo dukuria armë është kontekst tashtjetër. Në vete, na 23.000 i kemë leje, me leje i kemë qytetarë të Republikës Kosovës, e i kemë edhe 100.000 pa leje. Po e kuptoj, plus... Kultura e pas luftës është kemë e fjallë. Është posti publik i prindve ti që për çdo ditë bënë thirje që mos ndodhin ato gjëra që i ka ndodhë djali ti. Pse i ka ndodhë djali ti? Po e nëzom hipotetikisht që i ka ndzom altia pa leje. Ja, hipotetash, mos të ngarkojmë me situatë hipotetike këtu. Jo, po kretë është hipotetizm dhe rita shka të fëllëm faktikisht. A e dini që akome në nënqonë tash? Urna? A e dini që akome në nënqonë tash? Jo. Nëse vjenë tash një patrol edhe në bastis neve, a du është më orë ti edhe mu penalizu ti një 2-3 vjetë rash, derit në përfundon mu një procedurë gjysore për shkak se nuk e ke ditë ose e ke ditë? Jo, une vetëm e potat të konteksti i amnestimit duke rumlaksu si përdiqëmëri. Keq kuptum, definitivisht. Si procedurë është e përdiqme, mënyra se si trajtohet nga institucionet e sigurisë. Nuk mund të themi, po armë palije mbojnë gati të gjithë, letë mbojnë e dhaj. Në këtë kontekst e kuptova. Jo, atër gabim. Jo, nëse se kom thonën, mirë, po e seroj. Serisht, armë paleje konfiskohen për çdo ditë. Po ajo që ka ndodhë me këtë armë paleje nuk ndodhë çdo ditë. Dhe tash, arsyja pse ndodhë kjo armë paleje, dhe më thonë se nuk u gjujtë në qytetë Prishtinës, në Shesh, as nuk u gjujtë një papë, kur doli djali i kësipsiloni dhe dhëtë po unë gjuj, ose shtime armë, sepse unë jam djali filanit dhe s'ka kush s'ma pri shtimin e duhanit, nuk ndodhë ajo. Pra ndodhë një kontrol rutinore, në thojza, të planifikuar nga policia dhe shëqruar, si shduket, edhe nga shërbimi inteligent, si shduket, po akoma metet për të verifiku, një kontrol u kap një arme cila rezultan që personi që e ka pranu, sepse askush nuk do të apranon të një vej për penale, po supozajon në qofë se ka kry, e ka pranu, thot po kam qenë në të njëjtën vetur dhe tani. Fakti që ka qenë në veturën e njëjtë, me djallin e njëpin e një polici, ose djallin e drejtorit, a e meritoj këtë dëmin institucional, gjithmonë në po flasë, se kom halën e individit për nesërlet shkarkohet, ose nesërlet jep dërheqe, let ndodhë, qka të ndodhë me ta, e kom halën se ne e qka po bëjmë në raport me institucionet cilat vërtet, këto i kemi, s'kemi tjera dhe nuk bënë pa to. Mirë, këtë fund, tash edhe njerët si me ma definu, cilat janë vijat e kuqe të përgjësisin direkte, që definojnë kufirin për dhënjën e dorëheqjes nga një zyrtar i lartë? Cëllat janë vijat e kuqe? Kjo pytje një milion që kështu. Po, mirë, për ty bëhet kjo pytje, se ju i zhjith një pytje një milion që, se ato fërgjit... Filozofështë në natyrën e ty në vjen problematizus të pytjeve dhe të nxarif, citatav, ata intervenojnë kështu post festum, po, unë e po mundona që prej dijes teme që kom, ashtu teorike që kom, vijat e kuqe janë kur vetë drejtori në fjallë nëzinët me një krim që ofshin ato krime, për shambull si shpërlare, parave, ke shpërdërimi i detyre zyrtare. Unë nuk mendoj që
për veprimet e djalit vet, do të mu penalizu udhëheqësi i ati na institucioni, por edhe mu këthy është punë e fisme, është fis një krim kështu qytetar për me dhonë dërheqe. Edhe në të, i kina dy variante, i kina variantin e Bill Clintonit që për nuk ka dhonë dërheqe ka vazhdu me bu punë të mira, nështë edhe zëtri shpend ma gjungë ne vazhdu me bu punë të mira, edhe nuk gëzojna me qitë mrenat i në linqit publik, po i kina edhe raste për shambull që kanë qef këta prirësit egalitarist, kështu si në Suedi që për njërëzim të biciklës që e ka prejkë pak me bicikl një minister, një qytetor, ju ka mërzit posti edhe ka ndërheqë. Edhe për gabimin që kanë gabum me kartim shtetënore që kanë pagu për shumë në supermarket, 70 euro. Unë jëmë kështu libertarian. Unë nuk besoj që për 70 euro. Libertarian në sinë se dhe jëmë individualist, unë besoj që individi i bon pasojët e veta, edhe të kun kështu liberal, besoj që gjdo individ dhëtë me dollë për para mi bojt konsekvencat e veprimeve veta. Vija Kuqe dhëteshte, ose dhëduhetishte, në qovë se zëdi ma gjuni, se folëm shumë për etikë ose moral të zanatit, dhëduhetishte në qovë se zëdi ma gjuni, ku dhe në një ambient cilin e bën të pandershëm pozicionin e ti, pra postin e AKI-së ose postin e drejtorit në përbal një shpije publiket, supozojmë, aty është e penalizume në Gjermani ose në një vend tjetër të botës, po do të bëndet të pandershëm ose të papërshtatshëm me postin që ajo ushtron, dhe aty do duhet i kërkoj dërheqja. Për këtë se që ka ndodhë, veç nga duhet për ata që s'paku e di me njojmë si emër, duhet në thonë për nga vjen keq që t'u ka thynë dorë kjo farpune, ishala është e fundit për që tjertë, pra tjertë mëst viktimizohen, edhe nasi shoqëri një farforme të aftësohemi për ta kërku ato që a meritojnë. Ismail, desha dhe për pejteje, po me gjas o kry. Veç desha ta them shkur që vijat e ku që Bill Clinton i ka... I ka shty shumë. I ka shty shumë. I ka shty shumë. Në kontekstin e moralizimit të politikës, po saj përket ma gjuni duhet të dim që qëndrimi ti, ose së fundi i ky skandal, ta që im kushtimisht, a i bëndëm imazhit të AKI-s, apo prezenca i ti nuk i bëndëm. Do të këtu edhe vendosit racionalisht. Faleminderit, ky ishte debati për një ngjarje e cila realisht po debatohet hipotetikisht në gjitha mediumet dhe për ata cilët e kanë plasuar lajmin, pa burim, dhe t'i bantin konsekuencat vetë. Miru pafshë.